si shihni të ardhmen e Partisë Demokratike të opozitës me gjithë këtë shtypje të rrusni nga qeveria? Si e shihni ringritjen e fort të Partisë Demokratike? Zita ka bërë një hap gjigant përpara. Unë jam përfshirë, edhe pse nuk kam qenë publik, kam përfshirë. Ishte e vështirë, kjo i dedikohet mençurisë dhe maturisë Sali Berishës. Sali Berisha ka bërë gabimet e ti në jetë, s'ka nevojt të filloj me gabimet tani, a i di vetë më mirë nga ne, por me mençuri, me të këtë trisni i ka përdzeu, ja arriti. U shikoj një parti demokratike solide. Në të gjitha vëndet përndimore ka mos përputhje dhe brënda opozitës ka, por ajo fuqia që kishte ki kreu regjimit, mund të temi, për të bërë diversion të opozita, sot ka shumë shance. Ka shumë shance sepse ki është me zdrita, nga gjitha anët është i rrethuar me drita. Ska më do vesh në rësine me Gorigalit, ka është i rrethuar me drita. Se ko do gjikohet, gjdo që do gjikohet, qëfar ka bërë, ato janë të shkrura, edhe tendera, sa i do thot, a i do të ahedhi, në gjik do të ahedhi dumanit, gjikatsve. Do gjikohet dhe ki problem, sepse se cili do maj përgjegjësin e ti, por mund maj dhe përgjegjësin e tjetër. Ki kështu është, a i nuk mund të, qështja me Gonigal, të gjithë shqiptarët e din, edhe ata që janë edhe patronazhistët, edhe kasta e regjimit e din, që Antoni Blinken erdhi për të mbajtë në Redi Rama, në pushtetë, se është njeri u Sorosit, i dimi historit, që babajti ishtë drejtor të Sorosit. Dhe ajo, krushqit ishin të ngrirë kur erdhi, a i duke që a i erdhi me detyrim këtu, ajo nuk qëndroj, ajo kryoj një hije, pra nuk kishin ma atë entusiasmin mardhënjat që kishim, ato ishin formale, ato gjire do shikohen, ato do t'i thot opozita, këta u mendoj që opozita në Shqipëri duhet që të denoncoj në mënirë profesionale çdo gjë, sepse jo vetëm i shërben të vetë e saj me padrejtësit, rivendosjes që dignitetit, por i shërben edhe demokracisë amerikane. Këto gjëra që kanë ndodhur kanë qenë e kundra demokracisë amerikane që kanë bëve prime. Janë ka përzirë shumë norma, të gjithë e dimë se konventa e ambasadorve të sketë të drejtë të ndërishë punët e brëndë. A mund të thuat shqiptarve ju do anë i barë? Kjo është në publikisht. Ajo është fotografuar ku ka vajtur për vullën në gjikat në larë. Pra, këto gjirat nuk mund të qëndrojë më në ersirë. Une duhet punë madhe, se zgjedhjet e në afer, por dhe përsëri po qëndrojë që nuk ka forse në botë që ndaloj opozitën që të kryoj, të kërkoj zgjedhje dhe të realizoj atë kushtin që ka për zgjedhje, dhe më thënë, për qeveri teknike. Kjo është, ajo i hapë rrugën pastaj demokracisë. Ndryshe nuk, u besoj që atje përshkojmë. Do të më lejoni një pyetje personale. Dua të di, Zoti Kulla, të shkruash një libër të tillë është një përgjegjësi shumë e madhe.